Atëherë, në momentin që kemi ne marrë pjesën e ciklit, po veprojmë në këtë mënyrë. Për shumë, nëse str njëshi për indekset përkatëse, për indeksin e is, po merr përkatësisht str e is, por këtë do kërkojmë ta marrim me të madhe, atëherë do duhet që ne ta fusim brenda kujt? Brenda këtij funksioni. Atëherë, po vendos brenda këtij funksioni, dhe si parametër po marr vetëm thjesht str-n e is. Nëse do më duhet ta fshoja, pra ta fshoj str-n njëshin, pra me anë të c-out, pra fshoj str njësh, bashkë me një end line. Në shikoni që ai çdo karakter të str-s i ka kthyer me të vogla dhe për indekset përkatëse ai thjesht i vendos të str njëshi, por i kthe me të mëdha. Le ta shikoj. Shikoni që ka kthyer me të madhe. Me të njëjtën gjë, domethënë ai mund t'i kthej dhe me të vogla. Si mund të vogla, domethënë që ne mund të deklarojmë një string str dysh, ku str dyshi po merr vlerën e str njëshit, dhe ndërkohë të njëjtën gjë mund të themi që mund ta marrim me copy paste këtë gjë. Dhe okay, size është size, pra nuk po e vendos këtë. Domethënë gjatësia e stringut është e njëjtë. Atëherë str dyshi është e barabartë me str1. Le ta bëjmë dhe outputin, me që se kemi bërë një output, dhe pa fshoj çfarë? Fshoj thjesht stringun tonë. Stringun e tretë, okay. E dytë, po këtë drejt. Ndërkohë, këtu do të ndryshojmë edhe funksionin, po vendosim toolower. Pra, nga të vogla i kthen të mëdha dhe nga të mëdha mund t'i kthejmë të vogla. Ne le të marrim një formë tjetër si mund ta bëj pak më shkurt. Shumë. Deklaroj një string str hash barabartë me str-n, e për ta bërë më shkurt atë, veproj në këtë mënyrë. Që funksioni gatshëm quhet transform, dhe ai merr si parametër çfarë? Për shumë, str trash pik begin, që funksion i merr vlerën fillestare, pra të indeksit fillestar, i merr str3 pik end, pra merr stringun nga fillimi deri në fund, dhe parametri tjetër, i tretë, është përpara se të bëjë ai funksionin, merr vlerën fillestare, pra str3 pik end, pra pik begin, begin si funksion, dhe më pas që kjo ta kthej me të vogël ose me të mëdha, atëherë unë po vendos 2 pika dhe po e kthej me të mëdha. Dhe më pas pa fshoj me anë të një cout str3. E po them end line. Po t'i japim run, do shikoni që ai do nxjerrë një gabim, dhe gabimi do nxjerrë te pjesa transform. Fakti që është transform ka nevojë për një librari i quhet thurje include algorithm. Le ta shohim. Po. Nëse do përdorje funksionin tjetër, mund të thoshe toolower.